Mirëmëngjes, përshëndetje mirësirë së bashku. Vjen transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion. Me hapësirën e fleshtë informativ të orës 10 dhe së pari ndaj zhvillimet kryesore. 8 persona, mes të cilëve edhe ish deputeti Mark Froku, janë arrestuar nga policia e Durrësit pas konfliktit të ndodhur ditën e djeshme te Kepi Rodonit. Banorët e zonës u përplasën me një profesi të kishës për shkak të pretendimeve të pronësisë në zonën ku kanë nisur të kryhen punime. I penduar i bandës së lehtë Xhiut Artan Tafani, i njohur ndryshe edhe me emrin Marius, do të njihet me një mas të rrezikshme sigurie pas kalimit të dosjes së tij nga prokuroria e Elbasanit në SPAK. Hetimet janë shtrirë edhe mbi trafikun e drogës, përveç 6 vrasjeve dhe 5 atentateve me tritol, për të cilat ka folur i penduari deri më tani. Studentët e mjekësisë vijojnë proteste në borin e universitetit edhe ditën e sotme duke hyrë në javën e 5 të kundërshtimit të tyre. Rektori Arben Gjata ka pritur në zyrë një përfaqësim, ndërkohë që një pjesë tjetër po frekuenton auditorit pa kundërshtime për punësimin e detyruar 5 vjeçar në Shqipëri pas diplomimit. Izraeli vazhdoi bombardimet në Gaza, duke deklaruar se ka vrarë 10 militant Hamasi, duke goditur edhe 600 objektiva. OKB pritet të zhvilloj takim urgjent për krizën humanitare në Gaza, ndërkohë që presidenti amerikan Biden kërkoi dje që të shmangen viktimat civile. Organizata e Kombeve të Bashkuara ka dhënë alarmin pasi qindra njerëz janë bllokuar në spitalet në epiqendrën e sulmeve në veri të Gazës dhe nuk janë fizikisht në gjendje të lëvizin drejt jugut. Gjysmëhëna e kuqe palestineze thotë se Izraeli po kryen sulme pranë spitaleve. 44 vjeçari Murat Kërej nga Gjirokastra, pavarësisht se është skulptor, por i moshës 11 vjeçare, ruan edhe traditën e familjes së tij si drukdhendës. Për Report TV, ai rrëfen punën dhe prezanton mes të tjera shpunimin me dru të kalit të qyqes, një shpend në rrezik shtukje në vendin tonë. Manchester City ka dhënë një leksion United në derbi duke fituar 3-0 në Old Trafford. Me këtë fitore, ekipi u rikthye në vendin e dytë me 24 pikë, ajse ka Arsenali. Liverpooli bëri detyrën duke fituar pastër 3-0 kundër Nottingham Forest. Interi mundi 1-0 Romën dhe Napoli Milan u mbyll 2-2.